Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie. Guten Morgen und guten Tag. Të nderuar zonja dhe zotrin, i uroj mirëseardhjen kryeministrit Zotit Edi Rama. Jam e gëzuar sot që mund të flasim për marrëdhënien dypalëshe në këtë takim. Gjithashtu do të kemi mundësi të kujtojmë edhe tërmetin e 26 nëntorit në Shqipëri. Shumë njerëz kanë humbur strehet e tyre. Mbi 50 viktima humbën jetën. Unë jam e gëzuar që Komisioni ka dërguar ftesat për një konferencë donatorësh dhe Gjermania do të marrë pjesë në këtë konferencë. Bashkëpunimi dhe gatishmëria në rajon për ndihmë ka qenë breslënse. Megjithatë, kjo ishte një goditje e rëndë për Shqipërinë. Ne do të flasim për një seri të marrëdhënieve dypalëshe, për marrëdhëniet ekonomike dhe kursin e reformave të Shqipërisë. Wir werden gleich über eine Reihe von Themen sprechen, dazu zählen die bilaterale. Dëshiroj të them në mënyrë të qartë se në lidhje me reformën në drejtësi janë arritur shumë gjëra. Dhe kjo reformë duhet të vazhdojë në këtë mënyrë që të përmbyllet. Kjo reformë ka një rëndësi qendrore për të ardhmen në Shqipëri. Për qeverinë federale gjermane dua të them që ne i përmbahemi qartësisht perspektivës së Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ne duam që këto shtete të parafrohen me BE dhe para së gjithash duam të arrim që në takimin e arshëm të Këshillit të Europës në mars të kemi një dakordsim për fillimin e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të dyja vendet kanë suksese të konsiderueshme dhe këto janë regjistruar nga Këshilli i Evropës dhe ne do të punojmë fort që në mars të arrim rezultate. Unë besoj që ardhmja e këtyre dy vendeve është në Bashkimin Evropian. Kjo është edhe në interesin ton. Ai që e shikon mirë hartën dhe një kuadrin gjeopolitik, a e di që është e mira për të gjithë, sikurse një ditë të jenë anëtar të BE-s. Komisioni i ri evropian synon të jetë dhe një komision që synon të theksoj dhe dimensionin gjeopolitik. Prandaj, kjo jep edhe më shumë shansë për të çuar me vendosmëri për para këtë proces. Herzlich willkommen, lieber Edi Rama, und du hast das Wort. Mirë se erdhët, Zoti Rama, po të lë fjalën. Shumë faleminderit. Kancelare, shumë mirënjohës që ishte forum për këtë takim, ku më marrë rruga për diskutuar më të parë për konferencën e donatorëve, dhe nevojën e madhe që Shqipëria ka për të gjetur mbështetje në të gjithë miqve dhe partnerve në procesin e vështirë të rrëzimit, i cili duke bazuar në raportin e dëmeve hartuar në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, Kombet e Bashkuara dhe Bankën Botërore, përmban një shumë që është përkrejt gjitha mundësive tona për të përballuar të vetëm. Dua t'ju falenderoj me mirënjohje për solidaritetin që jeni treguar qysh në sekondën e parë dhe për interesimin tuaj, ashtu si kundër dhe për përfshirjen e gjitha strukturave të ndihmës së parë edhe nga Gjermania, si dhe nga vërë dhe rajonit dhe më gjërë një ndihmë që ka qenë njësë dhe nishtë lecuse për popullin shqiptare në ato momente tragike. Po ashtu, më vjen shumë mirë që mund të diskutojmë edhe për perspektivën e integrimit evropian të Shqipërisë dhe për bashkëpunimin rajonal, ku roli i Gjermanisë dhe roli juaj personalisht ka qenë jashtëzakonshëm në hapin e një kapitulli të ri bashkëpunimi me procesin e Berlinit që ka nevojë për të luajtur në Turqi. Dhe në fund dëshiroj edhe njëherë të shpërndarë
shpreh të gjithë konsideratën për mënyrën se si ka nisur puna e Komisionit të ri Europian dhe të them që është shumë rëndësishme që unë vizuat një dimension më i qartë edhe geopolitik përveç se dimensionit tradicional teknik të Komisionit do të jetë një ndihmë e madhe për ne dhe për të gjithë rajonin. Shumë faleminderit. Dankeschön.